290 kandidat kanë aplikuar për pozicionin shef komisariati për të drejtuar 48 komisariatet e vendit. Pas përfundimit të fazës së aplikimeve, Komisioni Vlerësimit të Aplikimeve ka publikuar këtë të martë emrat e kandidatëve që kanë shprehur interes për këtë detyrë. Në mesin e tyre janë edhe 9 vajza dhe gra, ku njëra prej tyre pritet të emërohet në këtë pozicion, duke u bërë kështu edhe e para drejtuese komisariati në Shqipëri. Sa i përket shefave aktual të komisariateve, pothuajse kanë kandiduar të gjithë. Komisioni për përzgjedhjen e kandidatëve përbëhet nga 3 anëtarë dhe brenda 10 ditësh do të kryej vlerësimin e kandidaturave me qëllim verifikimin e plotësimit të kushteve ligjore. Kandidatët duhet të mbajnë njërën nga gradat e rolit të parë drejtues, të mos kenë shkelje të rënda disiplinore dhe të mos ketë konflikt interesi në ushtrimin e detyrës.